Sen kaç tuşik misin? Pomosu tvega kurku ise on bir mora. Jo jo, on je šutit nitkam. Ti edin që babi është paf me punu, edhe on e tash do me punu me ndirë në familjes. E di, këm se al veti për ty. E tash e smu. Dhe tyra me tja, në kone isër hajde. Halim ndërët, ditë e njësë o vëllë në kafe. Oje, Emine, që e dha frena? Jo, nuk do është apo, ku me të që e që i ku po më marat të i ta është. Jo, më më së po më marat, me sigur i ka dalë me shoqe, ka ndalë të shika, ja ka fru më rritë, jo del pak me shoqe, jo del që ti me këndë. Po, po, më në marat se mi gjithë, diçka më shpeja mi zëthi ve i ti mu e le i sojna, se në s'mi baj mu për thonë, po i sholla zëthi e këndur e një mënë. Jo, që është është dhe i sholla zëthi e runë, e zonë, Ba, mam që shika. Ku ke i tash? Me një shuqe, mam. Me një shuqe? Po ma ne uve me shika. Po ka me që mrolle atë folja me qatë shuqe. Ma një, po ma marak, po. Po ka di mam që ka ma ka. Jo, ka ma ka. Me qatë shuqe, dhe na